Theater Shpenzime Financuar, duke bërë një krahasim të gjitha llojeve shpenzime sipas kodit ekonomik në periudhën e njëjtë të vitit 2015. Shpenzimet e buxhetit për këtë periudhë kanë arritur shumë në 3.384.646 euro dhe atë përkohë në një ditë 2.383.447 euro, malo shqiptime 257.385, shpenzime komunale 99.746 euro, subvencione prilë për 1.538 euro, investimet kapitale 47.206 euro, e 3 euro të shprejën përqin nga 18% e bugjetit të kandidatura vjetore. Kjo janë shpenzime në portë të kalifikimi për të këtë periudhë, nëse në bëjmë një kanësën shpenzime në soj periudhë dhe periudhë në njëjtë e vitë për prak, atër e kemi një vitë e prej 8.68%. Dhe të tërë në tësa vjarëve të kalifikimi të realizimi të fyrave të fjoke për gjatë soj periudhë në cëllën një partikër dhe në tabelën të fyrave. Kasimi të kërëve të jakë komunale për periude një në marë 2016, është bryshë në 98.686 euro, ose 7.9% e planit vjetore. Krasuar me periude në njëjtë vitin 2015, është për 9.5% e lartë. Po është në projënuosin në kasimi të atimin prodë. Ku jemi të atimin prodë një mëftoj se që nga hyra në përqinë e njëtë të farën e borgjët, të tërë në shumë duaj marës, të drejten që e ljatë ligje kanë shkëzua 1.300 katimpakurës. Kërbojgje për këta katimpakurës në të takë ka qenë 1.847.603 euro, kanë paguar obligimin 129.243.609 euro, dhe nga kjo nga pjesë njën farën si pas ligje 832.603.904 euro.